Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Emri im është Stella dhe ka gjëra që nuk i kam thënë kurrë me zë të lartë. Jo sepse nuk i mbaj mend, por sepse disa kujtime nuk rrinë rehat në fjalë, rrinë në trup, në mendje dhe në heshtje. Isha 16 vjeçe atëherë, një moshë ku nuk je më fëmijë, por nuk je as i rritur. Gjithçka ndihet më fort, më thellë dhe më ngatruar. Atë natë flija në dhomën e prindërve të mi. Ishte diçka e rrallë, por jo e pazakontë. Shtëpia ishte e ftohtë, soba ishte vetëm në dhomën e tyre dhe ata më kishin thënë të flija aty. U shtriva në anën time të shtratit, me shpinë nga ata duke u përpjekur të flija gjumë. Mbaj mend dritën e zbetë që vinte nga korridori dhe zhurmën e orës që bënte tik-tak ngadalë. Në fillim, gjithçka ishte normale. Frymarrje, heshtje, errësirë. Pastaj diçka ndryshoi. Nuk ishte një pamje e qartë, nuk ishte diçka që doja ta shija apo ta kuptoja. Ishte një ndjesi, një lëvizje, një afërsi mes tyre që unë nuk e kisha përjetuar kurrë më parë në atë mënyrë. Ata menduan se mua më kishte zënë gjumi, dhe unë bëra sikur po flija. Trupi më ngri, nuk dija çfarë të bëja, nuk dija ku të shkoja. Mbylla syt fort sikur nëse nuk shija nuk do të ndodhte. Por, po ndodhte, dhe unë isha aty. Në ato minuta unë ndjeva e vogël dhe e rritur njëkohësisht. E vogël sepse nuk isha asnjë kontroll mbi situatën, e rritur sepse pa pritur kuptova diçka për botën e të rriturve që nuk isha gati ta kuptoja. Prindrit e mi, njerëzit që më kishin mbrojtur, më kishin rritur, më kishin mësuar çfarë është e drejtë dhe e gabuar, u shfaqën para meje si dy njerëz të tjerë. Jo vetëm mami dhe babi. Nuk lëviza, nuk kollita, nuk thash asgjë. Frymarrjen e mbaja sa më të rregullt që të mos e kuptonin që isha zgjuar. Në kokë më vërtiteshin mendime pa radhë. A duhet të iki? A duhet të flas? A jam unë gabim që jam këtu? Kur gjithçka mbaroi dhe dhoma u qetësua sërish, unë vazhdova të bëja sikur flija, edhe pse nuk fjeta për orë të tëra. Ditën tjetër u zgjova me një ndjesi shumë të çuditshme. Prindrit silleshin normalisht. Më pyetën se kisha fjetur mirë dhe i thash po. Dhe ajo po ishte gënjeshtra më e madhe. Ajo heshtja ime ishte e vetëdijshme. Nuk i thash askujt, as shoqes time të ngushtë, as vetes për një kohë të gjatë. U përpoqja ta shtyja atë kujtim në një cep të errët të mendjes time, por nuk u zhduk. Thjesht ndryshoi formë. Me kalimin e viteve, fillova të ndihesha në siklet në shtëpi. Fillova të shija prindrit ndryshe edhe pse i doja njësoj. Kishte një mur të padukshëm mes nesh, një sekret që vetëm unë e mbaja. Dhe ndonjëherë, kur i shija duke qeshur së bashku, më kthehej ndjesia e natës, ngërç në stomak. Me kalimin e kohës, kuptova se ajo që pash nuk ishte diçka e gabuar në vetvete. Ishte thjesht diçka që nuk duhej ta kisha parë. Por truri im adoleshent nuk e dinte këtë dallim aso kohe. E ruajti si tronditje dhe jo si informacion. Heshtja ime më mësoi diçka për veten. Sa shpesh zgjedhim të mos flasim, jo sepse nuk kemi zë, por sepse nuk dim si ta tregojmë. Dhe ndonjëherë të mos flasësh është mënyra e vetme për të mbijetuar emocionalisht. Sot që jam e rritur, e shoh vajzën 16 vjeçare me mëshirë dhe mirëkuptim. Ajo bëri atë që mundi në një situatë që nuk e kuptonte plotësisht dhe nuk e fajsoi më në heshtje. Disa histori nuk tregohen për të gjykuar, tregohen për të kuptuar dhe kjo është njëra prej tyre. Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Emri im është Stella dhe ka gjëra që nuk i kam thënë kurrë me zë të lartë. Jo sepse nuk i mbaj mend, por sepse disa kujtime nuk rrinë rehat në fjalë, rrinë në trup, në mendje dhe në heshtje. Isha 16 vjeçe atëherë,
Një moshë ku nuk je më fëmijë, por nuk je as i rritur. Gjithçka ndihet më fort, më thellë dhe më ngatruar. Atë natë flija në dhomën e prindërve të mi. Ishte diçka e rrallë, por jo e pazakont. Shtëpia ishte e ftohtë, soba ishte vetëm në dhomën e tyre dhe ata më kishin thënë të flija aty. U shtriva në anën time të shtratit, me shpinë nga ata duke u përpjekur të flija gjumë. Mbaj mend dritën e zbetë që vinte nga korridori dhe zhurmën e orës që bënte tik-tak ngadalë. Në fillim, gjithçka ishte normale. Frymarrje, heshtje, errësirë. Pastaj diçka ndryshoi. Nuk ishte një pamje e qartë, nuk ishte diçka që doja ta shija apo ta kuptoja. Ishte një ndjesi, një lëvizje, një afërsi mes tyre që unë nuk e kisha përjetuar kurrë më parë në atë mënyrë. Ata menduan se mua më kishte zënë gjumi, dhe unë bëra sikur po flija. Trupi më ngri, nuk dija çfarë të bëja, nuk dija ku të shkoja. Mbylla syt fort sikur nëse nuk shija nuk do të ndodhte. Por po ndodhte, dhe unë isha aty. Në ato minuta unë ndjeva e vogël dhe e rritur njëkohësisht. E vogël sepse nuk isha asnjë kontroll mbi situatën, e rritur sepse pa pritur kuptova diçka për botën e të rriturve që nuk isha gati ta kuptoja. Prindrit e mi, njerëzit që më kishin mbrojtur, më kishin rritur, më kishin mësuar çfarë është e drejtë dhe e gabuar, u shfaqën para meje si dy njerëz të tjerë. Jo vetëm mami dhe babi. Nuk lëviza, nuk kollita, nuk thash asgjë. Frymarrjen e mbaja sa më të rregullt që të mos e kuptonin që isha zgjuar. Në kokë më vërtiteshin mendime pa radhë. A duhet të iki? A duhet të flas? A jam unë gabim që jam këtu? Kur gjithçka mbaroi dhe dhoma u qetësua sërish, unë vazhdova të bëja sikur flija, edhe pse nuk fjeta për orë të tëra. Ditën tjetër u zgjova me një ndjesi shumë të çuditshme. Prindrit silleshin normalisht. Më pyetën se kisha fjetur mirë dhe i thash po. Dhe ajo po ishte gënjeshtra më e madhe. Ajo heshtja ime ishte e vetëdijshme. Nuk i thash askujt, as shoqes time të ngushtë, as vetes për një kohë të gjatë. U përpoqja ta shtyja atë kujtim në një cep të errët të mendjes time, por nuk u zhduk. Thjesht ndryshoi formë. Me kalimin e viteve, fillova të ndihesha në siklet në shtëpi. Fillova të shija prindrit ndryshe edhe pse i doja njësoj. Kishte një mur të padukshëm mes nesh, një sekret që vetëm unë e mbaja. Dhe ndonjëherë, kur i shija duke qeshur së bashku, më kthehej ndjesia e natës, ngërç në stomak. Me kalimin e kohës, kuptova se ajo që pash nuk ishte diçka e gabuar në vetvete. Ishte thjesht diçka që nuk duhej ta kisha parë. Por truri im adoleshent nuk e dinte këtë dallim aso kohe. E ruajti si tronditje dhe jo si informacion. Heshtja ime më mësoi diçka për vete.